Përshëndetje, si jeni? Si kaluat? Si po shkon organizimi? Kemi vendosur që të jemi në përshkolla për ta bërë vaksinimin më të aksesueshëm edhe më të shpejt. Në mirë sepse të paktën stafi ka qenë në pjesë më të madhe, ne kemi gati 75% edhe përpara kësaj situate, kështu që vazhdon disi për pedagogët. Për studentët? Për studentët është se ne kemi provimet online. Megjithatë, e mira është që të kemi mundësi që t'i thrasim studentët edhe ta kryejnë vaksinimin përpara se të fillojë viti shkollor. Kemi filluar edhe në këtë lloj drejtimi për të folur me ta. Përshëndetje, si jeni? Shumë faleminderit ekipi për gjithë punën. Duket që ka një rritje të sensibilitetit të qytetarëve për ta kryer vaksinën, edhe të studentëve gjithashtu, duke qenë se edhe vendimi që kemi marrë në Komitetin Teknik bazuar në rekomandimin e Komitetit të Ekspertëve është vendimarrja për ta bërë vaksinën pra të detyrueshme për sa i përket stafeve tona shëndetësore, për sa i përket stafeve të pedagogëve, arsimtarëve, atyre cilët kujdesen për fëmijët në kopshtet e nxerrta, pra edukatorëve dhe gjithashtu edhe studentëve, të cilët duhet pra dhe kanë mundësinë që ta bëjnë vaksinën në mënyrë që të sigurojmë dhe të garantojmë që të kemi një ecuri të vitit shkollor në pjesëmarrje fizike dhe jo me sistemin online siç u mësuam. Sigurisht që tashmë nuk është e vështirë të kryhet edhe mësimi online, po e mira është të kryhet brenda auditorit dhe të mos kemi ndërprerje të ecurisë së vitit akademik. Mësimi online është online. Në auditor është i pakrahasueshëm me online, dhe duke pas parasysh që ne po i ndërgjegjësojmë dhe studentët për logjikën që janë 100 ca vetë në një sallë. Edhe po të mos duash të mbrosh veten, duhet të mbrosh të tjerët që janë rreth teje. Këtë detyrimin moral të ndihmosh dhe të mbrosh të tjerët. Dhe pasaporta e vaksinimit tashmë apo Green Passi, sikurse jemi mësuar që t'i themi, është një pasaportë e cila është e vlefshme edhe për në vendet europiane, pra mjafton që nëpërmjet Albanias të kesh dhe të marrësh pra atë Green Passin dhe të aksesosh edhe vende të tjera, sepse është vend tashmë kufizim, por fatmirësisht ne e kemi të njohur pra në sistemet tona elektronike bashkë me ato sistemet të Bashkimit Evropian, ato flasin, pra janë të interoperabël dhe kemi mundësi pra që pasaporta e vaksinimit të njihet dhe jemi duke punuar gjithashtu edhe për sa i përket certifikatës shërimit dhe certifikatës testit, që dhe këto janë paralel pra dhe jemi duke punuar për t'i realizuar edhe këtë njohje nëpërmjet sistemeve të përbashkëta që edhe me sistemin ton të Albanias janë duke u integruar. Nga ana tjetër, mos humbim fokusin tek studentët, sepse duhet që brenda datës 11 tetor, ku është edhe fillimi i vitit akademik, të kemi një përqindje të lartë të studentëve të cilët të vaksinohen dhe që praktikisht do të jenë auditore për të filluar mësimin. Sigurisht që ne do të përpiqemi që përgjatë gjithë kësaj periudhe, por edhe kur të fillojë viti akademik, të jemi ashtu sikurse jemi tani, pra në shkolla, në universitete, në ambiente shkollore, në mënyrë që të jetë sa më i kollajt aksesi për të bërë vaksinën. Kemi deri më sot më shumë se 66% të pedagogëve, mësuesve dhe edukatorëve të vaksinuar me 2 doza, pra jemi në një përqindje relativisht të mirë të mbulesës vaksinale për kategorinë e arsimtarëve, por fokusi është që të rrisi mbulesën vaksinale sepse vaksinat shpëtojnë jetën, reduktojnë dhe ulin fatalitetet deri në 100%, ulin të gjitha ato rastet e hospitalizimeve pasi shmangin gjithë rastet e rënda apo format e rënda të sëmundjes dhe gjithashtu edhe krijojmë uljen e transmetueshmërisë. Unë ju falenderoj. Stafi i fakultetit tonë është mbi 80% i vaksinuar, kështu që është mbi mesatare në të tjerëve dhe procesi vazhdon dhe ne edhe në mbledhje dekanati vazhdimisht e kemi pasur dhe kemi në fokus ndërgjegjësimin dhe bërjen thirrje të pedagogëve dhe sidomos studentëve. Dhe ju falenderoj dhe për atë që ju thatë që duhet të rinë dhe disa ditë mbasi të fillojë viti shkollor, se ka studentë vinë nga rrethet e larta dhe ai s'mund vi për të vaksinuar dhe të iki, kështu që kur vjen për shkollën dhe vaksinon. Do ta marrim parasysh që të jemi brenda gjithë këtyre standardeve dhe të jemi afër studentëve dhe pedagogëve për të plotësuar gjithë ato kërkesa që kanë, edhe pse duhet ta themi që vaksinat janë kudo në të gjitha qendrat shëndetësore, gjithë studentët mund të vaksinohen afër qendrave tyre të banimit, por gjithsesi ne do t'i japim dhe mundësinë për të qenë pra në ambientet e shkollës për të vaksinuar, në mënyrë që të sigurojmë që të gjithë jenë vaksinuar. E di që për pedagogët tashmë është, po themi, një përqindje e mirë apo relativisht e mirë e vaksinimit, por kemi ende
një përqindje tjetër të pedagogëve, arsimtarëve apo kujdestarëve që ende nuk janë vaksinuar, kjo për arsye të ndryshme edhe për arsye se mund ta kenë kaluar muajt e fundit smundjen dhe mund të jenë duke pritur, qoftë edhe sepse duan ta shtyjnë për më vonë. Thirrja për gjithë është që s'ka kohë për të humbur, nuk ka minutë për të humbur, sepse edhe vaksina kur bëhet kërkon ato ditët e veta për të krijuar pra imunitet trupit dhe do duhet që ta bëjmë pra sa më shpejt në mënyrë që të fitojmë mbrojtjen e nevojshme. Strukturat tona ministre nëpërmjet mësive të lëvizshme sipas një kalendari të përgatitur nga Njësia Vendore për Kujdese Qendrore është pranë çdo universiteti apo fakulteti dhe sigurisht ne do të rivijojmë të gjendemi pranë universiteteve sepse duke ardhur dhe ushtuar numrin e studentëve ne do të jemi aty për të vaksinuar çdo njërin prej studentëve që do të paraqitet pranë auditorëve. Edhe disponibiliteti i dozave të vaksinave janë më shumë se 2 milion vaksina të mbritura deri tani në Shqipëri, ndërkohë që sot mbrin më shumë se 30.000 vaksina të Pfizerit në Shqipëri dhe sigurisht që qeveria është duke punuar për të rritur gjithë mbulesën vaksinale, por për të rritur edhe disponibilitetin e vaksinë, ndaj jemi duke punuar për të përfunduar dhe lidhjen e kontratës së re me kompaninë Pfizer për mbi 500.000 doza vaksina, të cilën dhe këto pritet të vinë pra në këtë tremujor pra të fundit të këtij viti. Pra deri në dhjetor do të kemi edhe 500.000 vaksina të tjera të kompanisë Pfizer që do të vinë dhe sigurisht do të përdoren bazë të udhëzuesve dhe padyshim për rritjen e përqindjes të mbulesës vaksinale, duke vajtur tek çdo qytetar në mënyrë që edhe planin ton që e kemi vendosur për të garantuar që çdo qytetar, pra popullata target të vaksinohet brenda pranverës së vitit të ardhshëm. Kjo është një sfidë, nuk është vetëm një sfidë për sistemin ton shëndetësor, nuk është vetëm një sfidë për Shqipërinë, është një sfidë për gjitha sistemet shëndetësore kudo në botë, pra për të mundësuar që vaksinimi të jetë sa më shumë kapilar dhe të arrijë tek përqindje të larta për atë mbulesës vaksinale të popullatës për të garantuar që në këtë normalitet të ri të mbrojmë shëndetin e të gjithëve. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit e juve. Edhe unë vaksinova për të ruajtur veten time, familjen time, moshatarët e mi dhe të gjithë të tjerët. Vaksinohuni, mos keni frikë, sepse çdo gjë shkon mirë. Isha pro vaksinimit si fillim për të mbrojtur në radhë të parë vetveten, por më pas pse jo dhe komunitetin ku unë jetoj dhe shoqërinë. Po thënë doktorët duhet vaksinohet, kështu funksionon shoqëria, secili punon e vet. Vaksinimi është në të mirën e vendit, është në të mirën e gjithëve dhe që t'i kthehemi sa më shpejt normalitetit. Si po shkon procesi vaksinimit? Di që jeni angazhuar tërësisht në këtë proces dhe ju falenderoj. Të parët që kemi përqafuar dhe tash jemi duke punuar me studentët që ata të cilët ndruhen të mund të vaksinohen dhe sot, siç e shihni, stafin e kemi pothuajse në fund, studentëve sot u kemi bërë një apel të gjithëve. Ja shprehur të gatshëm e vitit të parë që sapo filloi. Shumë mirë. Në fakt duhet arritur që të vaksinojmë dhe ata që futen për herë të parë, përveç ato që janë vitet e tjera. Këtu janë kemi thritur. Meqense janë dhe studentët e vitit të parë, ju bëjmë thirrje që atyre të tjerëve të vinë të vaksinohen. Ne do ta vazhdojmë këtë program të vaksinimit në shkolla, pra në universitete. Shumë faleminderit dhe vlerësoj shumë. Shumë oportune si zgjidhje. Dhe për ju falenderojmë që se ndoshta për studentët se te pedagogët dihet që e shfrytëzojnë më shumë sistemin shëndetësor sepse edhe janë mësuar shkojnë në qendra shëndetësore. Për të rinjtë është pak më e vështirë të shkojnë në qendër shëndetësore. Kështu që ardhja jonë këtu në universitete është një zgjidhje sepse kanë është një zgjidhje shumë e mirë. Është shumë mirë. Përshëndetje, si jeni? Mirë? Jemi në disa universitete në Si jeni? Mirë, me shëndet. E kishe dosë të parë apo dytë? Të parën dhe e ke bërë shumë mirë që e ke bërë je në kohë. Juve e keni kryer tashmë? Shumë mirë. Mirë, besoj që ishte shumë lehtësi për ju tani kryerja në ambientet e fakultetit, apo jo? Po juve? Presim ta bëni. Shumë mirë. Mirë, super, shumë faleminderit. Shumë mbroni veten edhe të afërmit tuaj. Edhe sigurojmë që procesi shkollor të vazhdoj me mësime në auditor. Që ta sigurojmë atë normalitetin e ri, se vaksina është e vetmja armë. Shumë faleminderit.
Është mos e kuptueshme që duhet që ta bëjmë këtë gjë jo me forcë, se kjo nuk është çështje që hajta bëjmë të detyrueshme se, po për të garantuar që jeta mbrohet. Dhe ashtu sikurse e kanë bërë gjithë vendet e tjera, duhet garantojmë o të bësh vaksinën ose garanto pastaj që sill testin dhe thuaj që unë nuk jam e infektuar. Gjë që bie më kollaj të bësh vaksinën se sa të sjellësh testin dhe të shpenzosh pastaj nga buxhetet e familjes. Edhe gjendja që kush e ka vaksinën vjen fizikisht dhe nuk e ka është online është për mua inteligjente, por në sepse në një farë mënyrë e shtyn pa e detyruar në kuptimin zyrtar, e shtyn që ta bëj këtë vaksinë për të ardhur në mësim, sepse këtu ne kemi patjetër që në shkolla bëhet fizikisht në mënyrë sa online. Detyron halli si thua, po kur halli ndazin vaksina pse duhet vazhdojë domethënë të bëjmë online mësim. Gjithatë unë për kushtimit të gjithëve ne për ta kthyer normalitetin dhe për të kushtuar këtë. Edhe sjellja këtu ishte për ne një zgjidhje shumë inteligjente dhe ndoshta mundet të i përsëritet. Patjetër. Që ti njoftojmë paraprakisht edhe ti sepse është edhe sensibilizimi është më i madh nga të sapo ardhurit studentët që po regjistrohen. Shumë mirë. Në fakt neve kemi bërë një plan bashkë me operatorin e kujdesit shëndetësor për të qenë në universitete, për të qenë në shkolla, sipas një grafiku dhe një kalendari në mënyrë që edhe stafet që vinë të shëndetësisë të kenë pra mundësi që të kenë një performim sa më të lartë në raport me vaksinimin që ato kryejnë, pra në për shkolla. Kështu që ne kemi bërë këtë plan, sot jemi këtu, jemi në fakultetet e tjera, besoj që do të shkojmë mirë. Pa i se në takon ju jemi njohë, sepse juve gjithë mjekët që kanë punuar se kjo është një gjë që duhet thënë, nuk është asnjëherë pak të falenderosh njerëzit që mundohen të shpëtojnë jetë njerëzish. Ata e kanë bërë detyrë, por në këtë rast është edhe më Pandemia na ka mësuar shumë, po mbi gjitha na ka mësuar që fal bashkëpunimit dhe solidaritetit mund t'ja dalim. Ndaj edhe për sa i përket gjithë menaxhimit të pandemisë, ne kemi patur një mbështetje të pakufizuar nga qytetarët, qoftë në fillimet e pandemisë, me mbylljen, qoftë më pas me vaksinimin që është shumë i rëndësishëm. Dhe tani që jemi dhe fokusi ynë është tek popullata plus 18 vjeçra për rritjen e mbulesës vaksinale, fokusi janë shkollat, sepse ashtu sikurse në të gjithë botën pa apelohet, një ndër pikat më të vështira dhe që është drejtuar fokusi i gjithë institucioneve, qofshin ato shkencore, qofshin ato shëndetësore, por edhe ato arsimore, është tek fëmijët. Tek fëmijët të cilët duhet të jenë pra në për shkolla, duhet të jenë fizikisht për mirëqenien e tyre psikoemocionale dhe për padyshim edhe për studentët, të cilët duhet të jenë auditore, sepse janë ata të cilët do të jenë profesionistë tanë të ardhshëm nesër dhe duhet që të marrin gjithë ato aftësi edhe baza teorike që mund të marrin brenda universiteteve. Ne kemi fokusin për të patur një mbulesë të lartë vaksinale tek mësuesit, tek arsimtarët në tërësi, pedagogët, por edhe te edukatorët e kopsheve të çerdheve. Janë mbi 40.000 punonjësit në sistemin tonë arsimor, përfshi dhe universitetet. Në fakt kemi një përqindje të lartë sot të vaksinimit mes grupeve pra të plus 60 vjeçarëve, por ne duam që ta rrisim të mbulesë vaksinale. Tek arsimtarët, pra mësuesit, pedagogët, kemi arritur në një mbulim pra rreth 66% me 2 doza, që është një përqindje e cila ne edhe na gëzon, por edhe na vendos në një sfidë të re, sepse duam që ta arrisim akoma më shumë. Patjetër që 10% e të mbeturve ende të pavaksinuar janë ata cilët e kanë kaluar 6 muajt e fundit Covidin dhe që praktikisht do jenë në listën për ta bërë të parën, por ka dhe nga ata që hezitojnë, ka dhe nga ata që duan ta bëjnë më vonë, ka dhe nga ata që ende s'janë të bindur. Për të gjithë ata që hezitojnë dhe ende nuk janë të bindur, apeli është shumë i qartë dhe shumë i saktë, jo vetëm në Shqipëri, por në gjitha vendet e botës. Vaksina të shmang fatalitetet, apo redukton deri në 100% fatalitetin, redukton deri në 100% rastet kur sëmundja agravohet dhe sigurisht që ul edhe përqindjen e transmetueshmërisë, sidomos me variantin në qarkullim, variantin Delta. Shumë faleminderit për gjithë punën që po bëni.